Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në matematikë do punojmë me temën krahasimi I dy numrave treshifrorë duke përdorur simbolin e krahasimit. Numrat treshifrorë janë numrat nga 100 deri në 999. Numrat treshifrorë shkruhen me tre shifra, për shembull 325. Është shkruar nga shifrat 3, 2 dhe 5. 432 nga shifrat 4, 3, 2. 126, tre shifra, 1-shi, 2-shi dhe 6-ta. Secila shifër e numrit treshifror tregon vlerën sipas vendit që ajo zënë në numër. 1-shet, 10-shet dhe 100-shet. Për shembull, 234 është numër treshifror. Ka tre rende. 1-she, 10-she, 100-she. Vlera e secilës prej tyre është sipas vendit që zëm. 200-she e kanë vlerën 200, 30-she e kanë vlerën 30, 41-she e kanë vlerën 4. Të shikojmë një shembull. Cili është numri më i madh dhe më i vogël që mund të shkruhet me numrat 3, 7, 4? Për të shkruar numrin më të madh me shifrat e dhëna, ne duhet të fillojmë duke vendosur numrin më të madh tek rendi më I lartë. Rendi më I lartë në numrat treshifror është 100-she. Pastaj vjen 10-shet dhe më pas 1-shet. Fillojmë. Shifrën më të madhe kemi 7-ën. E vendosim te rendi më I lartë, që është 100-shet. Vendosim 700-she. Kemi 3-shin dhe 4-ën. Për të vendosur në rendin më të lartë, radhën e ka tek 10-shet. Vendosim 4-ën te 10-shet dhe 3-shin te 1-shet. Kështu kemi formuar numrin treshifror më të madh, 743. Për të formuar numrin më të vogël, do fillojmë nga e kundërta. Në rendin më të lartë do vendosim numrin më të vogël dhe numrin më të madh do ta vendosim në rendin më të ulët, sepse vlera aty është më e vogël. Shikojmë. Numri më I vogël është 3-shi. E vendosim të rendi më I lartë të 100-shet. Pastaj, 4-ën e vendosim të 10-shet dhe 7-ën, shifrën më të madhe, e vendosim të 1-shet. Se vlera më e madhe të 1-shet nuk shkon më shumë se 9. Pra, formuam numrin treshifror më të vogël 327. Numri më I madh 743, numri më I vogël 327. Numrat mund t'i krahasojmë duke përdorur shenjat më e madhe ose më e vogël. Këto janë shenjat. Shenja më e vogël, më e madhe. Le të krahasojmë numrat që formuam. 743-shi është më e madhe se 347-a ose 347-a më e vogël se 743-shin. Pra, shikojmë, kemi përdorur simbolet më e madhe, më e vogël. Edhe njëherë, simbolet më i madh se, më I vogël se. Shkruaj numrin më të madh dhe më të vogël që mund të shkruhet me shifrat e secilit grup. Përdor shenjat më e madhe ose më e vogël për t'i krahasuar. Marrim shifrat 2, 5, 3. Për të shkruar numrin më të madh, tham që do fillojmë të vendosim numrin më të madh te rendi më I lartë. Numri më i madh ndërmjet shifrave 2, 5, 3 është 5-a. E vendosim te 100-shet. Më pas, ndërmjet 2-shit dhe 3-shit është 3-shi, e vendosim te 10-shet dhe 2-shin e vendosim tek 1-shet. Pra, këtu kemi vendosur në tabelën e vendvlerave secilën shifër për të formuar numrin më të madh. 2 njëshe, 3 djeqe, 5 qinqe. Kemi formuar numrin 532. Për të formuar numrin më të vogël, do fillojmë numrin më të vogël në rendin më të lartë. Numri më I vogël është 2-shi, e vendosim të rendi më I lartë, janë qinqet. 3-shin tek 10-shet dhe 5-ën tek 1-shet. Kështu kemi përftuar numrin më të vogël, 235.
për t'i krahasuar me njëri tjetrin këta numra, 532 dhe 235. Përdorim shenjat më e madhe, më e vogël. 532 është më i madh se 235. 235 më i vogël se 532. Një shembull tjetër, kemi shifrat 4, 5, 8. Për të formuar numrin më të madh, tani e dim, fillojmë tek rendi më i lartë me shifrën më të madhe, 800, 510, 41. Dhe për të formuar numrin më të vogël, tek rendi më i lartë, vëm shifrën më të vogël, 400, 510, 81. Kemi formuar numrat treshifrorë, 854 dhe shifrën 458. Për t'i krahasuar me njëri tjetrin, 854 përdorim shenjat më e madhe ose më e vogël dhe 854 është më e madhe se 458, ose 458 më e vogël se 854. Shkruaj numra ndërmjet 100 dhe 110. Si u t'i shkruajmë këto numra? Për të shkruar numrat ndërmjet 100 dhe 110, ne duhet të kuptojmë që numrat janë më të mëdhenj se 100 dhe më të vegjël se 110. Atëherë fillojmë. Pas 100-s vjen numri 101 dhe do vazhdojmë me radhë 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109. Këto numra janë ndërmjet numrave 100 dhe 110, pra nga 101 deri në 109. Ndryshe, i shkruajmë numrat 101 deri në 109, themi që janë më të mëdhenj se 100 dhe më të vegjël se 110. Vazhdojmë. Shkruaj të gjithë numrat që janë më të mëdhenj se 265 dhe më të vegjël se 275. Pra ne duhet të dim se cilët numra do shkruajmë. Më të mëdhenj se 265. 265 është më i vogël dhe do fillojmë numrin që vjen pas 265-s. Dhe do ndalojmë të numri që është para 275-s. Fillojmë, pas 265, vjen numri 266, 267, 268, vazhdojmë deri të 274. Këta janë numrat që ndodhen ndërmjet 265-s dhe 275. Pra janë më të mëdhenj se 265, fillon 266 është më e madhe se 265 dhe më të vegjël se 275. Ndalojmë të 274, nuk mund ta futim 275-ën, sepse 275-a është e barabartë me 275. Ne themi ndërmjet 275-s dhe 265. Pra, më të mëdhenj se 265, më të vegjël se 275, numra 266 deri në 274. Vazhdojmë dhe me një shembull tjetër. Shkruaj të gjithë numrat që janë më të mëdhenj se 824 dhe më të vegjël se 834. Ato janë të gjithë numrat që fillojnë me njëherë pas numrit 824 dhe shkojnë deri tek 834. 825, 826, numërojmë me radhë deri te 833. Pra, ju shkruajmë, të gjithë këto numra janë më të mëdhenj se 824, por më të vegjël se 834. Detyra. Ushtrimi 1. Shkruaj të gjithë numrat që janë më të mëdhenj se 300, por më të vegjël se 310. Pra, siç e kuptoni, ju këtu do punoni me numrat treshifrorë, të dini renditjen e tyre. Më të mëdhenj se 300, do filloni të 301-shi dhe do arrini deri te numri para 310-s, që është numri 309. Numra më të vegjël se 290, por më të mëdhenj se 285. Kujdes, më të vegjël se 290, më të mëdhenj se 285. Cilët janë numra më të mëdhenj se 285 dhe më të vegjël se 290? Pra shkruar në të kundërt. Do filloni mbas numrit 285, 286, 287, derisa të arrini te 290. Numra më të mëdhenj se 534, por më të vegjël se 544. Më të vegjël se 544, më të mëdhenj se 534. Pra do fillojmë numrat që vinë duke u rritur nga 534 deri në 524.
dhe ushtrimi 2, krahason numrat, vendos shenjën me madhe, me vogël ose baraz. Unë ju kam vendosur këtu disa numra, ju të bëni krahasimin ndërmjet tyre. 634, 643. Shikoni, rendi I qinçeve është I njëjtë. 66. Atëherë çfarë dëshojmë? Dëshojmë rendin e dhjeçeve. Këtu kemi 3 dhjeçe, këtu kemi 4 dhjeçe. Cili numër është më I madh? Ai që ka rendin më të lartë. Pra 643 është më I madh se 634. Nuk është më nevoja të shikojmë rendin e qinçeve. 322 dhe 222. Fillojmë gjithmonë krahasojmë nga rendi më I lartë. 300, 200. Menjëherë themi që 322 është më I madh se 222. 118, 181. Rendin e qinçeve e kemi të njëjtë. Shikojmë rendin e dhjeçeve. 1 dhjeçe, 8 dhjeçe. Cili rend është më I lartë? 8 dhjeçe. Pra, 181 është më I madh se 118 ose 118 më I vogël se 181. Vazhdoni dhe me tre ushtrimet e tjera, duke shikuar rendet e tyre, krahasoni në fillim nga rendi më I lartë, derisa të arrini të bëni dallimin cili numër është më I madh ose më I vogël. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit dhe miropafshim.